Vjen odiseja e radhve të gjata në zyrat e kujdesit për klientin të operatorit të shpërndarjes së energjisë elektrike në Durrës. Falja në masën 80% të kamatvonesave, e cila do të jetë në fuqi deri në fund të muajit shkurt të vitit 2015, ka detyruar shumë abonent që të dynte në këto zyra për të arkëtuar, ndërkohë që kapaciteti pritës i këtyre zyrave për të interesuarit është i kufizuar. Një situatë e tillë ka sjell radhë të mëdha dhe pritje me orar të zgjatur. Pritje e cila në kulmin e temperaturave të ftohta bëhet pengesë, humbje kohe, por edhe rrezik për shëndetin e të moshuarve. Ka qenë ora 7 që po presim në radh për të kryer diçka, për shembull për mundësitë tona, akoma radha nuk ka mbaruar. Po do një kohë të gjatë që të mbarojnë radha, që të kalojmë mi fjalë me aktivitetin që kemi nisur ne. Po që ora 8 mesit, që 8. Ne presim, kemi na ka dhënë numrin, po presim radhën. Kur mendohet vi numri juaj? Ku diun edhe as për orë, se di ti. Çfarë? Çfarë faturës do të paguani? Po po vetëm. Kam 10 muaj. Po ju zotëre? Kam 2 muaj të vitit 2011. Kam qenë orën 8 këtu. Po rrim du, bom ka 3 orë, as na fut më ana na lej as ka rregët bosh. Për të pagu dritat. Numrin e keni marr? Po kemi marr. Numri 57 thotë jo këtu. Ju kanë thënë se kur do të vijë radha juaj? Po kur të vijnë 12 ta 1 an 2. Ço do bëjmë më tash? Ne presim tash, ç'a të bëjmë këto? Ai bën se mos jepet. Jemi për të paguar, jemi jashtë shteteve dhe të sondani ka ardhur me gjoba jo. Jini në emigracion? Jemi në emigracion. Edhe mi prej në erë dhe abrëm, në përmeti, në këshin prejrë dritat. Të shonë tani, ta diskutojmë këtu me këta shokët, sa kemë për të paguar, të paguajmë. A besoni se du të mbaroni punë sot? E, vështire shumë, vështire. Po ju zonjë? Bashke, bashke. Mund të themi, shikojmë gjendin jo të këndshme. Mirë është që gjithë populli që ka ardhur, gjithë pjesëtarët që kanë ardhur, të shërbejnë në kohë. Që mund të themi gjithithësh? Në cilin shtetin e në emigracion? Në Greqi. Në Greqi, a keni rallë kur paguani dritat? Jo, s'kemi rallë. Futemi me fjallë, ka shërbim të shpejt. S'ka probleme të tila. A prisni jashtë në Greqi? Po, jo, jo, po të. Jo. Mund të preqë brënda, po jo jashtë. Futesh brënda, merë numërin dhe pretë. Po po pres një 4 orë. Do të prit prit asa mirë keni ardhur. Do t'ju jap letra gjithë ti shihni. Shumë bukur keni ardhur që keni bë. Ja, urdhoni. Letrat e mia që në 92-shin i kam paguajt lekt. Ta të shih ti shihsh më mirë që në 92-shin. Shife pak filmoje këtë 92-shin tu. Sa bukur vazhdo më atutje. Vazhdo me radh. Shife 93-shin. Shife 94-ën, vazhdojmë, se kemi shumë punë me këtë shtetit tonë. 95-a vazhdojmë, 96-a vazhdojmë, ka bëgë të rrumpallë hana e zëtënia, qeve 98-a, 97-a, 98-a, marë kjo, fillojmë me një qeter. Shumë mirë më këni bëgë që këni vartë. Në sistemë rezultojnë të paguara këto vite? Të paguara, po, gjitha, paguara, që kam edhe të gjitha libresat. Ta një që kam bërë, kam marrë në Durrës me shpi, tu është libresa që kam hapë në Durrës, i kam pagu i gjithë. Shifët shkëm ke në ndori direkt, mos shkëm ma gjatë. Shifët në ndorin, marrë edhe në ndori, shifët ke në ndori, ura. Hiku dhe në ndori, varu. Ta një kur kam marrë me shpi, une ma e forta më kanë vuri gjopë 4.000 kW, se nuk ka dësht me e një sahatin e zotnia. E këm dhe gjopën tu. Por në gjopa, 4.000 kW, këtë e nga mara. 4.000 kW, kjo ka shku 1.300.000 lek. Që gjopa ma shumë se 15% nuk të atohet. Paguhet me në 3 vitve dhe kur nuk paguhet ma shumë se me në 3 vitve, i s'ka vlerë ma. Në bazë të kontratës e nënshkruar me kompaninë OSHEE, afati i fundit i pagesës është dita e fundit e muajt pasardhës. Mos pagimi detyrimit mujor brenda afatit të përcaktuar, shoqërohet me një kamatvonesë. Ndërprerjet e energjisë elektrike apo edhe me procedim penal bëjnë me dije burimet nga OSHEE. Konsumatorët e energjisë elektrike kanë 30 ditë kohë nga dita e lëshimit për të paguar faturën e energjisë elektrike. Nëse afati skadon dhe fatura nuk shlyhet në bazë të kontratës, kompania do të llogarisë kamatvonesë në masën 0.1% të faturës totale për çdo ditë vonesë.